Vendi ynë pranoi 10.000 doza AstraZeneca që janë donacion nga Kroacia. Mirë po pritin edhe 20.000 të tjera që me shumë gjasa do të jenë të prodhuesit Moderna, vaksine cila për të parën herë do të jetë në përdorim në vendin tonë. Ministri i Shëndetësisë Vinko Filipçi deklaroi se me ministrin e jashtëm kroat Gordan Grlić Rodman shkëmbyen përvojat e tyre dhe biseduan se si do të veprojnë në vjesht. Donacjata në vaksini od strana na Donacioni i vaksinave nga ana e Kroacisë kanë arritur veç më 10.000 vaksina AstraZeneca nga Kroacia. Qeveria e Kroacisë këtyre ditëve ka sjell vendim edhe për 20.000 vaksina, të cilat do të jenë Moderna ose AstraZeneca. Biseduan për gjendjen epidemiologjike, ndan përvojën dhe planet për periudhën e ardhshme. Kroacia u dëshmua si një menaxher i mirë. Biseduam se çka mund të bëjmë dhe si mund të jetë gjendja në muajt e vjeshtës. Një falenderim të madh për ministrin që erdhi që të takohemi. Falenderim për qeverinë e Kroacisë dhe për popullin kroat. Nga ana tjetër, edhe ministri i jashtëm kroat Rodman konfirmoi vendimin e qeverisë kroate për vendimin e 20.000 vaksinave. Sipas tij, kjo do të jetë mënyra më e mirë për të luftuar pandeminë. Efikasno të sprovedovanje na vaksinacijat Efikasiteti i realizimit të vaksinimit është rrugdalja e vetme nga pandemia e shkaktuar nga COVID-19. Sigurisht me nevojën që të mbahen baraspesha e nevojshme mes hapjes graduale të kufive dhe ruajtjen e shëndetit të qytetarëve. Ministri Filipçi tha se për momentin nuk planifikohen restriksione të reja për shkak të rrezikut nga varianti Delta, megjithatë tani tha se fokusi është në imunizimin e popullatës dhe për rithirje për paraqitje sa më të madhe për vaksinim, ndërsa çështja e restriksioneve do të diskutohet të hënë në mbledhjen e Komisionit për Sëmundje Infektive. Deri tani në vend, vaksinimi është bërë me vaksinat Pfizer, Sputnik, AstraZeneca, Sinopharm dhe Sinovac.